Përshëndetje të gjithëve. Mirë se vini në kanalin Astro Tarot. Sot do flasim në lidhje me hënën e plot që është në shenjën e Shigjetarit në datën 31. Dhe do shohim se çfarë efekte ka kjo hënë e plot në lidhje me ne. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e WhatsAppit. Juftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit, videot e javës, por dhe video me tema të ndryshme në këtë kanal. Mos harroni të ndiqni dhe shenjën tuaj ascendente ose ku keni hënën. Gjithsesi, kjo hënë e plot do ndikojë më së tepërmi dhe do jenë të favorizuara shenja e binjakëve, shenja e gafores, shenja e dashit, do jenë pak të favorizuar shenja e ujorëve. Duhet ketë kujdes shenja e demit gjatë kësaj hëne të plot, por dhe shenja e Shigjetarit dhe shenja e Luanit. Gjithsesi, është një hënë e plot ku do sillë mbyllje ose përfundim të çështjeve dhe situatave që ju keni. Dhe ka ardhur koha që ti shikoni me kujdes çështjet që ju mund të keni. Do merrni vendime gjatë kësaj hëne së plot, sepse ja keni borxh vetes për ta bërë këtë. Është një hënë e plot ku është e fuqizuar nga ana emocionale, në lidhje me komunikimin, në lidhje me financat tuaja, por ndërkohë do sjellë dhe në sipërfaqe gjëra të ëmbla për ju, por mbrapa do fshihet një lloj xhelozie, një energji xhelozie, kontroll, pasion. Gjithsesi, është e nevojshme që ju ti menaxhoni këto situata, pavarësisht energjive pozitive që mund të vinë, ose edhe rreziqeve që mund të ketë nga ana emocionale. Gjithsesi, është një hënë e plot që do krijojë dhe rritjen e tensioneve në lidhje me marrëdhënie dhe çështje të ndryshme. Do preken më tepër të 10 ditëshit të parë dhe të 10 ditëshit të tretë të shenjave. Është një hënë e plot që ju do keni realizime të qëllimeve, udhëtime, kontrata, zhvillime të ndryshme, të rëndësishme në lidhje me qëllimet që ju keni. Gjithsesi, edhe pse mund të jeni një shenjë, të 30 ditëshat ndikon ndryshe. Ka lidhje me marrëdhëniet tuaja familjare, do ketë lidhje me probleme që ndoshta ju janë ushtruar presion dhe jeni stresuar, dhe është momenti që ju të hidhni një hap të ri në lidhje me punën tuaj, në lidhje me karrierën, por dhe çfarë do lloj situate që të keni. Udhëtimet do jenë shumë të favorizuara, do keni kontakte të reja shoqërore, marrëdhënie që bëhen realitet, por është një hënë e plot që është një periudhë që do ketë një zhvillim të madh. Do ketë perspektiva, sukses, kreativitet, pavarësisht tensioneve që mund të lindin në marrëdhëniet tuaja. Është një hënë ku ju do çliroheni nga vështirësitë. Megjithatë, duhet keni kujdes në lidhje me iluzionet, sepse ka njerëz që nuk i kuptojnë ose krijojnë probleme, dhe në këtë pikë duhet jeni shumë të kujdesshëm. Do keni detyrime, një ndjenjë presioni gjatë kësaj periudhe në lidhje me njerëz të rinj që do takoni. Por gjithsesi, është një hënë e plot që ju do përjetoni pasion dhe dashuri në të njëjtën kohë, por dhe në lidhje me punën tuaj, ose me disa konflikte dhe presione që mund të krijojnë aty. Është në fakt një luftë e ftohtë që do t'ju shqetësoj, mund të sjellë edhe dëme ekonomike, por do ketë erotizëm, do ketë tension, do mungoj qetësia aty. Gjithsesi, duhet i menaxhoni me ftohtësi të gjitha këto situata që mund të kaloni gjatë kësaj hëne të plot. Është një periudhë e këndshme për një pjesë prej jush në një nivel personal, do ndjeni bukur, do ndjeni të fortë, sikur do merrni dashuri dhe vëmendje që ju mungonte, për gjithë ata që ju mungon, dhe do ketë diçka kuptim plote nëpërmjet veprimeve tuaja. Është një hënë e plot ku ju do vendosni kufi njerëzve që ju kanë shqetësuar, do bëni hapje nga ana profesionale në lidhje me punën, do sqaroni marrëdhënie të ndryshme, do hapni shtigje të reja, por do ketë edhe detyrime dhe presione gjatë kësaj hëne të plot.
ju do jeni të shqetësuar, do jeni të stresuar në lidhje me anën financiare dhe këtu nuk përfshihen të gjithë, një pjesë prej jush, do mbyllni studime të pambaruara që ndoshta i kishit lënë të papërfunduara, do keni sukses në jetën profesionale, do jeni të organizuar, një pjesë tjetër. Gjithsesi është një hënë e plot që ka ndikimet e veta në lidhje me gjithçka. Dhe unë mora kartat e hënës për të parë se si do ndikoj kjo hënë e re për të gjithë. Thjesht tregoni të kujdesshëm, por ka mbyllje të situatave, përfundim të situatave për të bërë fillime të reja, për të marrë vendime të rëndësishme. Atëherë shohim energjinë. Dhe këtu kemi energjinë e shenjës së demit, karta e dashuruarve, kemi edhe energji të shenjave të tokës. Shoh që do t'ju ndihmoj intuitat juaj në lidhje me një dashuri, me një njohje që keni ose me një lidhje. Ju shoh që një pjesë prej jush keni hequr dorë nga gjërat që keni besuar. Do jeni shumë sekret gjatë kësaj hëne të plot, por ndërkohë shoh që ju do fusni diçka të re, ose do filloni të ndryshoni këndvështrim, do filloni të mendoni gjërat ndryshe në lidhje me një person që ndiheni të dashuruar, në lidhje me një takim, me njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja, ju shoh që jeni duke menduar seriozisht në lidhje me një dashuri, por shoh që ekzistojnë dhe frikra brenda jush, edhe pse mendoni në lidhje me këtë person, mendoni seriozisht, ndoshta i shikoni gjërat shumë të bukura, por unë shoh që ka frikra rreth jush, që nuk ju lejojnë në lidhje me një dashuri. Për pjesën tjetër, ju do jeni shumë sekret në lidhje me një partneritet, me një bashkëpunim që mund të bëni gjatë kësaj periudhe, dhe shoh që po mendoni shumë fort për anën ekonomike, por ndoshta ju keni frikë të merrni rreziqe në lidhje me një partneritet që do krijohet, në lidhje me një bashkëpunim. Dhe shohim energjinë e demit, çfarë na sjell. Erdhi një energji fantastike. Dhe shoh fillime të reja, flerte, romanca, ose një fillim i ri në dashuri. Një person vjen drejt jush, është një person që ka emocione, ndoshta mund të filloj edhe me një flert, mund të jetë diçka që ka filluar dhe me hënën e re për një pjesë prej jush. Gjithsesi unë shoh që keni fillime të reja që do marrin zhvillime shumë të mira. Në lidhje me dashurinë, ky person flerton ose është një person që vjen drejt jush. Për pjesën tjetër, po shoh që është diçka sekrete, mund të jetë një njohje ose një lidhje që ju e mbani sekret. Për pjesën tjetër, shoh që mund të keni sekrete në lidhje me fillimin e një pune të re, në lidhje me studime, në lidhje me një shtatzani. Për pjesën tjetër, në lidhje me anën ekonomike, por është një fillim i ri që do marrë zhvillime shumë të mira. Dhe unë shoh që ju do keni lajme të mira në lidhje me këtë fillim të ri. Por është diçka që ju e mbani brenda vetes, ndoshta keni studiuar situatat, keni pranuar ndoshta një përfundim, një mbyllje me mençuri, me përullësi ju shoh, dhe jeni gati në këto fillime të reja që do bëni. Dhe tham, këtë mund ta merrni si në lidhje me dashurinë, me një njohje të re, në lidhje me punën tuaj nga ana ekonomike, me studimet tuaja, me një shtatzani, por dhe gjithçka tjetër që ju mund të dëshironi. Dhe vim te karta e të dashuruarve, ku kemi energjinë e diellit këtu, shenja e luanit, dhe përsëri sekrete këtu. Është një dashuri sekrete, shoh. Mund të jeni në një njohje, në një lidhje që po e mbani sekret, ose dikush ju ndjek në mënyrë të fshehtë dhe dëshiron, është i vendosur ose e vendosur në qëllimet e veta në lidhje me një takim me ju. Ndoshta ju mbani sekret një dashuri dhe i vendosni qëllime vetes, ju shoh që keni pasion, jeni karizmatik, duhet keni kujdes nga një person që mbani afër, sepse shoh një person ziliqar për ju. Ndërsa në lidhje me njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet, dhe aty shoh që ju ndiheni të dashuruar me këtë person, ndoshta keni shumë sekrete dhe shoh që i vendosni qëllime vetes në lidhje me këtë dashuri, ndoshta për të mbajtur disa sekrete për veten tuaj dhe duke mos i ndarë me të tjerë.
Ndërkohë ju shohni një pozicion mbretëror, një pozicion shumë të bukur, ku ju jepni dashuri, keni pasion, por ndërkohë i vendosni qëllime vetes në lidhje me këtë gjë. Ndoshta mund t'i mbani këto qëllime që keni sekret brenda vetes tuaj. Ndërsa në lidhje me partneritetet, me bashkëpunimet të ndryshme që do keni, ju shoh dhe aty i keni sekrete. Ju nuk dëshironi t'i ndani me persona të tjerë. Ose shoh sepse e pash 2 herë këtë, ju do jeni të vendosur në qëllimet tuaja dhe qëllimet në lidhje me këtë partneritet do t'i mbani sekret. Ose ju mund të zbuloni dhe një sekret në rastin tjetër. Gjithsesi do të hapi më mbrapa dhe ju shoh që më mendoni shumë seriozisht në lidhje me një dashuri. Atëhere, ju shoh që po mendoni shumë seriozisht në lidhje me një dashuri, por shoh që ju keni frikra brenda vetes. Nuk tham energjit këtu, kemi energjin e shenjës Demit, Peshores, shenja ajri, por dhe shijetari këtu, shenja ajri, shenja zjari, shenja toke, shenja ajri. Disa prej ju shoh të friksuar, dhe pse mendoni seriozisht në lidhje me këtë dashuri, përsëri sikur keni frikra. Dhe një pjesë prej jush mund t'jeni dhe midis 2 personave, ku jepni dhe merrni, por ju dëshironi që këtë dashuri ta jepni te një person. Ju shoh që dëshironi ose tregojeni të nxituar në lidhje me diçka, dëshironi ta bëni shpejt, ose në rastin tjetër mund të ketë dhe disa tensione. Ju mund thoni disa fjalë që nuk duhet i thoni, sepse ju shoh shumë të nxituar, shumë të vrrullshëm në lidhje me këtë person. Ndërsa në lidhje me punën, ju jeni duke menduar shumë në lidhje me financat tuaja, me anën ekonomike, ose si të rrisni të ardhurat tuaja. Një pjesë për ju i shoh në një pozicion të mirë ekonomik, ndërsa pjesa tjetër shoh që ju siç i merrni këto para, ashtu dhe i shpenzoni. Mund të keni pagesa faturash, mund të keni shpenzime të ndryshme, që ndoshta këto gjëra ju bëjnë që ju të tregojeni dhe pak të tensionuar, mund të them, ose në rastin tjetër do jeni shumë ekspresiv, më saktë. Nuk e di, por ndoshta mund të krijojnë dhe disa tensione aty, ose ju mund të thoni dhe fjalë që nuk duhet i thoni në momentin që jepni këto para. Dhe kjo mund të ketë lidhje si në lidhje me shtëpinë, me fëmijët, varet ku ju jepni këto lekë, mund të ndihmoni dikë për një pjesë tjetër, ose në lidhje me pagesat që ju mund të keni, me shpenzime, pagesa kredie, pagesa të ndryshme, ose shpenzime, faturash që mund të keni. Dhe vazhdojmë, shohim ku ju do bëni fillime të reja, një person vjen drejt jush, dhe këtu kemi mbretëreshën e ujit. Është një energji fantastike, unë shoh që do keni emocione në lidhje me këtë person që do vi drejt jush. Ju do të regoni shumë të ngrohtë, shumë emocional, do jeni duke shprehur ndjenjat dhe emocionet në lidhje me këtë person, dhe këtu kemi dhe hënën e plot. Por ju shoh në një pozicion mbretëror, ku ju jepni shumë dashuri, shumë emocione në lidhje me një fillim të ri që do bëni. Ndërsa në lidhje me punën shoh lajme të mira përsëri, në lidhje me fillimin e studimeve, fillimin e një shtatësanie për një pjesë tjetër, shoh që ju do ndiheni shumë të gëzuar, shumë emocional gjatë kësaj hëne të plot. Për të gjithë ata që gjejnë veten këtu. Dhe vazhdojmë te karta e të dashuruarve, ku ju mbani sekrete, ju shoh një gjendje pagjumësie. Ju ndoshta e dëshironi këtë dashuri, mbani sekreti, vendosni qëllime vetes, po kjo gjë ju lë pak pagjumë, duke menduar në lidhje me këtë person, se çfarë ju mund të bëni në lidhje me këtë dashuri, me një njohje, lidhje, por dhe me marrëdhëniet tuaja. Në rastin tjetër mund të ketë lidhje me partneritete. Ndoshta ju zbuloni një sekret aty dhe i vendosni qëllime vetes për të ecur përpara në lidhje me një bashkëpunim ose partneritet. Dhe shoh që ju kjo gjë ju lë pak pagjumë, duke menduar, ndiheni të tensionuar ose jeni ndier në këtë situatë për një kohë të gjatë, dhe shohim se çfarë na sjell
Atëherë, shohim këtu te energjia ku ju mendoni shumë seriozisht në lidhje me një dashuri, jepni dhe merrni, tregoni të nxituar ose dëshironi të bëni gjëra të shpejt dhe unë shoh që ju do keni disa tensione në lidhje me një person ose mund të keni një lloj konkurrence në një dashuri. Ju mund të jeni duke menduar seriozisht në një lidhje me një njohje, aty mund të jetë dhe një person tjetër, kjo gjë do t'ju bëj pak të tensionuar, do thoni dhe fjalë që nuk duhet t'i thoni, dhe shoh që aty do lindin disa tensione. Ose do ndjeni një lloj konkurrence në lidhje me personin që ju keni në jetën tuaj. Ndërsa për pjesën tjetër, në lidhje me anën ekonomike, ose në lidhje me një punë, me studimet tuaja, në lidhje me çështje situata të ndryshme që kanë lidhje dhe me dokumentat të ndryshme, shoh që do merrni disa para, siç do t'i merrni ashtu do t'i jepni, dhe aty do lindin dhe disa konflikte, disa tensione në lidhje me këto para. Thjesht tregoni të kujdesshëm, mos nxitoni në lidhje me disa situata tensioni. Mund të jenë situata në familje, mund të jenë situata në çift, në marrëdhënie, mund të jenë situata te vendi punës. Ju merrni disa para, ndoshta parat nuk janë të mjaftueshme, sepse ju aq sa merrni keni dhe shpenzimet dhe kjo gjë ju fut pak në tensione dhe në konflikte që mund të ndodhin në familje, me partnerin, partneren ose dhe në lidhje te vendi punës. Dhe përfundimi, atëherë ju shoh që keni ngecur në mendime negative në lidhje me një person, me një dashuri, është një person që dëshiron të marrë iniciativa në lidhje me ju. Gjithsesi shoh që ju mendoni negativisht, mendoni sigur kjo njohje nuk ecën, kjo lidhje, kjo marrëdhënie, por unë e shoh rrugën të hapur. Thjesht ju jeni të bllokuar, sikur keni mbyllur syt para gjërave dhe keni ngecur në mendimet tuaja. Por unë shoh që ky person merr iniciativa në lidhje me ju. Dhe kemi përsëri anën e plot këtu, dhe mund të them që këto iniciativa mund të jenë marrë dhe që në muajin prill, për një pjesë prej jush. Për pjesën tjetër, mund të keni ngecë në mendimin lidhje me studimet, mendoni negativisht, sikur ju nuk mendoni që nuk mund ta merrni, ose nuk mund të vazhdoni me studimet tuaja, por unë e shoh rrugën të hapur, dilni nga bllokimet e mendimeve, sepse jeni ju të bllokuar dhe këtu kemi përsëri hënën e plot. Ndoshta kjo hënë të plot do t'ju bëj pak të tillë që ju të mendoni negativisht, keni paqartësi, keni frikra në lidhje me një deg studimi, në lidhje me një dashuri, në lidhje me punën, me anën ekonomike, por dhe me çështje situata të ndryshme që kanë lidhje me dokumentat ose diçka tjetër. Por rruga është e hapur. Ju shoh që do merrni iniciativa në lidhje me çfarë do lloj gjëje. Ndoshta për të përfunduar diçka dhe për të bërë diçka më të mirë. E shoh këtu. Dhe marrë dhe një tjetër, shoh një zhgënjim në lidhje me një iniciativë që do merrni. Mund të jetë një iniciativë në lidhje me dashurinë, dhe unë shoh që aty mund të merrni një zhgënjim në një rast, ose ju mund të ndiheni të zhgënjur nga një person, ose në rastin tjetër mund të ndiheni të zhgënjur nga puna juaj, te vendi punës, nga dikush që ju nuk e keni pritur, nuk e prisni. Në rastin tjetër në lidhje me anën ekonomike ose me çështje dhe situata të ndryshme që ju do keni gjatë kësaj hëne të plot. Dhe marrim një mesazh nga engjëll dhe shohim se çfarë mesazhi ju japi. Atëherë, kemi energji zjarri këtu dhe ju thot, merrni vendimet tuaja, thot. Ose është momenti që ju të merrni vendimet tuaja. Dhe të zini vendin që ju takon, thot. Mos i zgjidhni gjërat me nxitim, domethënë me tensione ose duke krijuar tensione. Është thjesht momenti që ju të qetësoheni ose të menaxhoni situata të ndryshme, të merrni vendimet tuaja dhe të zini vendin që ju takon. Si në lidhje me një dashuri, me një njohje, nëse vërtet
ja vlen që ju të vazhdoni me këtë person, atëherë ju do merrni një vendim, por do zgjini dhe vendin që ju takon në këtë njohje, në këtë lidhje ose në këtë marrëdhënie. Ndërsa për pjesën tjetër mund të ketë lidhje me pozicionin e punës, mund të ketë lidhje me studimet tuaja, ka lidhje me dokumenta të ndryshme, ose në lidhje me fëmijët, me shtëpinë, me familjen, me udhëtime, sepse nuk tham ka dhe udhëtime gjatë këtij muaji, gjatë hënës së plot, dhe efektet e hënës së plot fillojnë datën 26 edhe vazhdojnë. Edhe mbrapa datës së hënës së plot, që është datën 31. Dhe zgjidhini, thot, me qetësi, thot, dhe mos u tregoni të nxituar në zgjidhjen e problemeve dhe situatave, për të përfunduar diçka dhe për të filluar diçka të re që ju doni ta bëni gjatë kësaj hëne të plot. Gjithsesi, ky është ndikimi që ka kjo hënë e plot, thjesht menaxhoni situatat, përfundoni situata që ju i dini më mirë, që duhen përfunduar, dhe bëni fillime të reja në lidhje me diçka të re, me një njohje të re, ose ju jeni gati që të përfundoni diçka dhe të bëni një njohje të re, ose të përfundoni një punë për të filluar një punë të re, të përfundoni studimet për të filluar një deg studimesh, në lidhje me dokumentat, të përfundoni diçka aty, me disa tensione që mund të kenë lidhje me marrëdhëniet tuaja, me anën ekonomike, me një lloj konkurrence ose një xhelozi që shoh këtu, në lidhje me çështje dhe situata të ndryshme. Atëherë kjo ishte për ju përshëndes të gjithëve, mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe në këtë kanal. Dhe ftoj të gjithë ndjekësit e këtij kanali që ende nuk kanë bërë abonimin e tyre në këtë kanal të bëjnë subscribe për të marrë videot në vazhdimsi. Ju ftoj të ndiqni dhe një herë videot e muajit, videot e javës dhe video me tema të ndryshme në këtë kanal. Së shpejti do përfundojmë edhe shenjat e tjera të muajit qershor. Atëherë ju uroj dëgjim të këndshëm të kësaj videoje, dëgjojmë në videot e radhës.